Me jap një emër se jemi në emisionin e fundit. Ndoshta Gjuli vërtet është sprovuar në këtë lojë, ka dhënë shumë nga vetja. Unë nuk du të ndalem shumë gjatë dhe nuk du të komentojnë mbi ata që komentojnë mbi kauzën reale ose fiktive e të tjera. Unë po e shoh dhe po e gjykoj vetëm Gjulin brenda lojës. Një lojtare rryer, nuk e di ku është tërvitur kaq mirë, por është gati dhe shumë fuqishëm drejt fitores madhe. Sa i përket banorëve të tjerë që janë pretendent për të fituar, si vedati dhe stresi, i kam pikrisht aty aty, janë vërtet shumë afër njëri me tjetrin, janë karizmatik. Treshe këtë treshe, vedati. Treshem, po Gjuli, po më duket ka njerë, për pak është personi cili vërtet ka pas teren më shumë, edhe ka pas shumë zhvillime. Hana? Ok, pajtoj me ndërimin, të do është me adhon qmimin e madhe një femre. Shakon mes mbresës edhe Gjulit, për arsye, s'po du më përsërit me ndërimin, por edhe që mbresa e ka një jetë për para, edhe po besoj që i kishin kry shumë pun, a i shmimi madhë, pas ta i kthehemi edhe në shtate të pjesa tjetër e kauzave me diskutu, po që kisha pas dëshirë ose mbresa ose Gjuli. Unë mendoj që çmimi i madh i kesh kry punë së cilët, jo veç mbresës ose Gjulit në këtë rast. Pa dyshim që këtë luftën edhe krejt që ka bo Gjuli, e meriton është ta me fitu ku këtë gjende me përdore dhe u që kënë për loj, që që mund ka pengu shumë. Unë do daja shumë që të fitante ose stresi ose Artani dhe shpresoj që njani prej këtyne ka me fitu. Arber? Në fillimisht vetë fakti kur thuhet besoj që duhet me fitu një femën është diskriminim. Për arsye se për mujën krejt barabartë, si një djallë, si një shikë, ju njëhi me të njëtë atë ambicje dhe kanë hargju energjinë e fundit edhe atomin e fundit për lojën. E pare punës, unë nuk përbesoj që aty kemi marë njerëzë dhe kemi kryu një panel aty edhe kemi thënë cila është kauza jote që ti kemi ngritë. Ajë nuk është institucion, nuk përfaqësojnë, nuk e në organizatë aty që kanë me që një kauzë për para. Ata aty përfaqësojnë vetëm vetën e vetë. Për që nëse dojnë dhe i ka... Po thash dhe unë, si jam të menu edhe të folë për kauzat, po Arber, jam të folë për ato që ka kam bërë në aljohes. Vetëm jam të shtjelua dhe të mundu me ndërtu argumentin. Jetu bo... Jam të vetëm të mundu me shtjelua edhe me ndërtu argumentin. Pse një femën, nuk thash ndarje gjinore, nuk bona ndarje gjinore, po thash që jam për një femën. Unë dhe më pëmundu me ndërtu argumentin, me qenë sa ma racional, edhe... Me e primendim të kjarë, dhe me thonë, me qeni arsyshëm në këta që për thëmë. Ideja është nuk e kemi qua të Gjulin me përfacu dhe me ngritë kauzën dhe me mbroj drejtën e femnave. Se mundet me bo gabim gjatë rrugët që ka ndosh pesher ka gabu, tani duhet me penalizu, po se kemi penalizu. Andesha si fitus. Ideja është si fitus të, unë i kam, jam prej aty në banorve që kam fillu nga dita parë. Për arsye se edhe publiku e shë drejt, edhe jënë mishnu ma shumë me ta, se ka 100 dit aty brenda. Unë personalisht fitus në këtë edicion, pas një diskutim, edhe besoj që do të ndodhë kështu, uroj me ndodhë kështu, është stresi për shumë arsye. Jo, jo, për shumë arsye. Është shumë letë, ka qenë konsistent. Ka bo një kompromis me vetën, dhe me thonë edhe ka rujt maksimalisht me rujt etikën edhe me qena ideali mirë. Ne tash duhet me gjyku drejt. Aty i vetëmi person, kër u hi nga dita parë, që e ka gëzu epitetin famous person, u konë stresi. Për arsye se këmë thonë, gëzën dy dekada karje në muzikë.